Në kuvendin e Serbis, gjatë seancës së të hënës për buxhetin, ka pasur një shtyrje dhe përleshje mes përfaqësuesve të qeverisë dhe opozitës. Sikur se raporton media serbe Kurir, konflikti ka ndodhur para foltores kur po flisnin ministrat. Në qendër të konfliktit ishin antarët e opozitës mes të cilëve dhe kryetari i SSP-s, Dragan Dilas, dhe pran tij ishte Radomir Lazovic. Kryetarja e kuvendit, Ana Brnabić, bëri thirrje sigurimit të reagonte dhe të qetësonte situatën. Marinika Tepić u ka derdhur verë disa deputetëve të mazhorancës qeverisëse, ndërsa deputetët e opozitës kanë përdorur bilbil dhe zhurmues. Po ashtu, ka pasur shtyrje në balkonin e kuvendit dhe rrëmbim të pankartës që tentuan të vendosnin deputetët, ku shkruhej, hajdutët e verës duan luftë, Serbia do punë. Edhe fjalimi i kryeministrit të Serbisë Miloš Vučević u pengua pikërisht nga zhurma që shkaktoi opozita.